Ndërkohë shohim të tjera zhvillime, Serbia nuk do të lejojë që Kosova të bëhet anëtare e Kombeve të Bashkuara, këtë ka rideklaruar ministri i jashtëm serb Ivica Dačić, ndërsa falenderoi të gjitha vendet që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës gjatë samitit të 19 të lëvizjes së të paangazhuarve që po mbahet në Kampala. Dačić theksoi se është e rëndësishme që interesat e Serbisë të jenë të pranishme në samitin e lëvizjes së të paangazhuarve në Uganda, sepse ende një numër i madh i vendeve anëtare nuk e kanë njohur Kosovën. Këto janë kryesisht vendet tona mike, janë më shumë se 100 shtete që janë antare dhe për këtë është shumë e dobishme që ne të jemi të pranishëm dhe të marrim pjesë në aktivitetet e tyre, tha Dačić. Ai tha gjithashtu se Serbia është një vend ushtarakisht neutral i përkushtuar ndaj angazhimeve të saj strategjike për antarësim të plotë në Bashkimin Evropian, por theksoi se në të njëjtën kohë po forcon misin tradicionale me vendet afrikane të Amerikës Latine, Azi Paqësorit dhe brenda lëvizjes së të paangazhuarve.